Erbin Paku, trajneri i ekipit U21 të Tiranës, pas ndeshjes Vllaznia Tirana, që përfundoi 3-0 për ekipin Kuçi Blu. Profesor, një rezultat që ju përgjigj lojës? Po, do të thoja që ishim përgatitur për këtë ndeshje, pasi luanim kundër një kundërshtari të fortë siç është Vllaznia, që është pretendent për të dalë kampion në këtë kampionat. Le të themi që u goditëm në tre raste, të cilët mund t'i kishim evituar për arsye mosvendosje të mirë, gabime individuale, por gjithsesi le të themi që jam disi i kënaqur me skuadrën, pasi ka cilësi, ka cilësi dhe mendoj që një javë në vazhdim dhe rezultatet do vinë. Në fakt, Tirana është një klube tipike që i shërben elementit të ri, pra punon me elementit të ri dhe ka korrë jo pak suksese, duke pasur në vëmendje Muçin si fundmi i cili, por edhe të tjerë. Kjo është e vërtet, është një politikë që duke është nisur në këtë sezon me lojtarë të rinj të akademisë, por edhe duke afruar lojtarë nga skuadra të tjera për të qenë një burim për ekipin e parë. Gjithsesi, për të arritur aty ku ne mendojmë, duhet shumë punë nga këto lojtarë, pasi ne mendojmë që janë ardhmja e Tiranës ose e Vllaznisë ose ekipit kombëtar. Por rruga shumë e gjatë dhe këto futbollistë, të cilët janë në një moshë delikate, duhet kuptojnë që pa punë nuk mund të arrish aty ku ato mendojnë. Faku më që jemi tek Tirana, një mendim për ekipin e parë, se javën e fundit fitoi bukur me Teutën, duke se është rikthyer në pozita të shëndosha. Po, është e vërtet, kemi fituar me Teutën, një ndeshje shumë e rëndësishme, një rival direkt, gjë që na bën të jemi pak të qetë me moral të lartë për para derbit, por është një skuadër e formuar e re, le të themi, duke ruajtur boshtin e vitit kaluar, pasi synimi për këtë vit është titulli kampion. Rruga është e gjatë, kanë kaluar 5 javë, mendoj që mund kishim edhe pak më shumë pikë, por kampionati i tillë është, nuk mund të fitojmë gjitha ndeshjet, pasi edhe skuadrat e tjera nuk është se kanë diferenca shumë mëdha. Objektivi për trofeun e ka dhe Vllaznia, e cila është pratalloj bindësëm Dinamon. Si e shikoni Vllaznin? Po, është e vërtet. Vllaznia, me çfarë kemi parë deri tani në këto 5 javë kampionat, është rivali, le të themi, më serioz ose mund të themi më i rrezikshëm për titull kampion. Pasi kjo nuk matet vetëm me antipikëve, ne shikojmë edhe lojën që zhvillojnë kundërshtarët tonë. Dhe mendoj që Vllaznia, ashtu si edhe me ndeshje me Dinamon, ka zhvilluar një ndeshje shumë të mirë. Paku, faleminderit. Faleminderit edhe juve.